Ashtu siç përmendi dhe vet zonja ambasadores, kur foli për zërat e lartë në politikën shqiptare apo në Shqipëri, unë them se ambasada amerikane, ambasadori amerikane është një ndër zërat e lartë dhe duke qenë si e tillë, pritshmëria ndaj saj është e madhe, edhe pritshmëria ndaj vendimarrjes, apo qoftë edhe perceptimeve që krijon ambasada amerikane dhe më pas si reflekton ato në takime, në biseda, fjalime e tjerë, sigurisht që ndikojnë politikën në vend, po jo vetëm politikën. Duhet të them se ka një ndryshim, ka një relativizëm në mënyrën se si mund ta vlerësojmë ne ambasadorën amerikane ose punën e ambasadës amerikane në Shqipëri dhe si mund të vlerësohet kjo punë nga shefat e saj në Washington. Çfarë do thotë relativizëm për vlerësuar? Se ajo një vlerësim a priori tashmë e ka marrë me kursin e radhës së cilin do të shërbejë. Ka marrë një vlerësim shumë të mirë dhe mund të them se është ambasadori amerikan që ka qenë në Shqipëri, i cili ka fituar edhe postin më të lartë kur është larguar nga Shqipëria në raport me ambasadorët e tjerë. Disa ambasadorëve që kanë ikur nga Shqipëria kanë kaluar direkt në pension, por disa të tjerë nuk është se kanë pasur kaq shumë kredenciale sa zonja Kim. Funksione më sekondare, ndërsa si kjo që do të gëzoj zonja Kim. Ndërsa në lidhje me perceptimin e brendshëm mund të them se naturisht, ajo kishte atë tërkendshin që përmendi Lutfiu pak më herët, demokracia, biznesi dhe mbrojtja, mund të them se ka punuar aq mirë sa nuk mund të themi se marrëdhëniet ose perceptimi i shqiptarëve ose lidhja e shqiptarëve me Amerikën është më keq se sa në 2020-ën apo më mirë se sa në 2020-ën, është njësoj, po thuajse do nuk kemi një, domthonë ajo nuk ka arritur as ta përmirësoj më shumë, po as ta prish domthonë këtë realitet, ndërkohë që mund të themi se ne sot kemi zgjedhje më të këqija se sa në 2017-ën, pra në 2021-ën dhe 2023-ën kemi zgjedhje më të këqija në kontekstin e demokracisë, dhe natyrisht që jam duke atashuar të këto zgjedhje të këqija rolin e zonjës Kim në këtë histori. Dhe sigurisht kjo do të ishte pyetja ime në këtë moment. Jo, nuk është kjo, por gjithsesi domethënë jam i detyruar të bëj një krahasim të tillë. Kemi një situatë korrupsionit në vend më të madhe se sa ka qenë në 2017-ën apo në 2020-ën. Ambasadoria edhe në fjalimin e sotëm e quan ende një sfidë për Shqipërinë. Po, është një sfidë shumë madhe, po edhe një sfidë e cila nuk po shënon hapa për parimi, për kundrazi. Kemi një situatë të lidhjes së qeverisë me krimin e organizuar apo të lidhje të segmenteve të administratës publike me krimin e organizuar, njësoj siç kanë qenë ose më shumë se sa në 2017-ën, po marr referencë 2017-ën duke pasur parasysh një referencë zgjedhjesh. Dhe ndërkohë Po të nisim edhe me aspektet tjera dhe cilat lidhe me demokracinë, si liria e medjas, sërish lirin e medjas e kemi më të keqe, duke referuar dhe raporteve ndërkomtare në raport me qoftë edhe me 2017-ën. Po, por duke inkorporuar kësisoj analizën tuaj në pyetjen time për kontributet e jurikim, bëhet vështërsisht e pa atashueshme me të. Natyrisht nuk do të them të, por zonja Kim, roli i ambasadorës dhe i ambasadës amerikane në Shqipëri është i rëndësishëm. Dhe dua të them që ne kemi edhe fuqizim të autokracisë në politikën shqiptare. Domthonë përgjatë këtyre viteve që nga 2016 e këtej të paktën, ne kemi një fuqizim të leadershipit të Ramës, një fuqizim i cili nuk ka ardhur për shkak të suksesit të tij në qeverisje, por për shkak të, si thua, edhe për shkak të narracionit të tij politik, po edhe për shkak të dobësimit të opozitës. Mos mund të thoni se është treguar një verbëri amerikane në këtë drejtim? Jo, nuk mund ta them këtë gjë, domethënë, por un mendoj se në një pjesë të veprimeve dhe të aktivitetit publik në raport me politikën në Shqipëri, po veçanërisht në raport me opozitën, të ambasadorës amerikane kanë forcuar pushtetin e zotit Rama. Në kjo mund mos këtë qenë qëllimi, ka qenë qëllimi për të forcuar opozitën, po ne opozitën nuk e kemi fare të forcuar, për kundra zi kemi, po të krahasojmë sërish me 2017-ën, po dhe me 2021-ën, kemi një opozitë shumë të dobët se sa në 2021-ën, por ndërkohë kemi një kryeministër shumë të fortë se sa në 2021-ën. Dhe kjo, këto janë realitete. Që gjithsesi